Hiqi kaj, hiqi amor, tutos, tutos. Lacake, pjellë Amore, perché tu ha partito rapido? Qifsha motrën pjellë, kara kurv, amore kurv, qifsha rëp. O ta qifsha familjen, o me ty seni, ti qifsha rëp. Qështu e ke gru me ja hongë pjellin grustane. Qështu e ke gru me ja hongë pjellin grustane me ty seni. O ja hongë pjellin, kur me dhe... Kur me dhe që gru je ke më rëp qip, ta kisha pasun atë gru, ja kisha shi motrën TikTokut. Tanë ditën me grun teme kisha ne, e kisha majt aty si piktur, e kisha majt aty si diçka ku di gjonë mërë burë. E kisha majt si sytë e bolli, pse mërë motrë qi më rrim TikTok për qifsha familje, o me ty seni, o qa gru je ke mërë, ma ka thonë jo e ta shem fotën privat, jo i thash, se s'merë me gratë. O ja hongë shapillin, o zë që më shpërthej kari, a më shpërthej kari kur me në grun tanë, o me ty seni. O ja hongë shapi, o ti mërë ballë, pse ja kishi grun vajt mërë ta qisha familje. O ballë, pse e kishi grun e rezarit, mirë se i gjipe, po pse ja lemren mërë. E ke.